Unë nuk mund të them se gjithë prokurorët janë në linjën e ti, pa i është një fanatik i bindur, i Edi Ramës, një provokator i lindur, i cili kujton se mund të marrë peng opozitën, duke izolu Sali Berishën, e duke thiru jetën për histori banale që s'kan asnjë lidhje me vendimet dhe me aktet e Ilir Metës në çdo lloj detyre. Sepse nuk merret dot me portin e Durrësit ai. S'merret dot atë afër e madh atë. Llok me madh atë. Kishte hallin inkineratorit ai, se tha po të ndërlojmë inkineratorin, kemi hall se humbasim arbitrazhin. Edi Rama s'ka hall se humbet arbitrazhin, ky paska hallin ky. Nuk ka hallin e ligjit ky, nuk ka hallin që vidhen qytetarët e Tiranës çdo ditë atje. Kështu që qëndrimi im është shumë i qartë. Përveç se jo seanca sot më ishte një turp i vërtet. Pyesësh ti Ilir Metën, a e njef, se s'kam çfarë bëjmë, a e njef ti Alberto Arancini? Më qësh kjo e mërë se nuk e di. Se... Po jo, po të nga përgjime del që ky ty të ka bërë dhurat për ditë lindjen, para 10 vitesh, kur e ke bërë atje të bregu i detit Gjinë Lalzit, të ka bërë palma nga telefonata. Alberto i luleve, më i thash. Po shkoni më shikoni ta mamë se i së dhjetë për ërë, që u bë dekori dhe i mori ditën tjetër prapë me vete. Si mund t'i thuash ti, Ilir Metës, a ke dhënë ti leje për kompleksin Lura në Gjirin e Lalzit, që i ka dhënë zhvillim gjithë zonës Lalzit atje. Po, në kohën e Ilir Metës kryeministër, a ka në një që ka kërkuar leje për të ndërtuar fshatin turistik që s'ka marrë leje? A ka në një tjetër që ka kërkuar Gjirin e Lalzit leje, që nuk ka marrë leje? Shkoje në Gjirin e Lalzit në atë kohë, duhet ikje me kalë, se makina nuk shkonte. Edhe unë kur kam valë që kam imuruar këtë kompleksin, kam valë me helikopter, se duhet ikja në Shtetet Bashkuara të Amerikës, në aeroport, e së mdilë të koha, se donde 4 orë që të shkoj ati. Si mund t'i thush t'i Ilir Metës, a njefti Elenën. Po kush është Elena? Po ja, jo punojnësja e lësis, e financës. Po, i thash, është njëna që ka punur aty, edhe që ka ikur, i thash, pa dorëzuar detyrën, po pa të mundësi, thonit, vi dorëzoj detyrën, se ka pas detyrë të rëndësishme. Pa ka dhënë ty Elena 5.000 dolarë në vitin në 2006. Mu Elena të mjabi, Elena s'kishtë të mjëpë të mua, se mërë të rokë të partia. E po jo, po janë në një numër llogarie që e ke ti bashkë me bashkëshorten tënde. Po shkoni pyesni ato, thash. Ja kështu karagjoz lloqesh. Ke taku ti Palmerin, po më Palmerin kanë dhënë 100 herë, 200 herë. Jo, po si u bë takimi, po si u bë takimi. Po shkoni pyesni këtë doni, pyesni Palmerin si u bë takimi. Të gjitha këto bëhen vetëm me qëllim për spostu vëmëndjen nga skandalet e Edi Ramës, se nuk ka këllë që Altin Dumani të zbardhi që shë me Gonigal të atje. Edhe atje dalin e 100 me Gonigal të tjerë, që kanë vënu sovranitetin e Republikës Shqipërisë, që kanë shkatru pluralizmin politik Shqipëri, që mbajtën peng vullën e Partisë Demokratike, Partisë Kryesore të Opozitës për 2 vjetë, që t'i fiton dhe si që fitoj e i me të vjedhë, me të blere, me diversion, edhe zgjedhje të vendore të 2023-shit. Në vënd të meren me shkatrimin kriminal të kursit të lekut me euro, që përfalim tonë eksportet tona, meren me historit, po s'ke diskutu ti me Monikën në shpi për këto veprime që ka bërë Monika në logarinë e vetë bankare, ku di unë për adha tila, se ku do ne, thënë ata, diskutojmë në shpi. U bërat qartë që unë, asë që është pronas, asë që është financiare, nuk kam patur asë një përgjegjësi. Të gjitha përgjegjësit në mirëbesim i ka patur Monika dhe ta e kam patur Misafir edhe dje, edhe më ta kënë sajrë të duon edhe ta pjusin.
unë jam marë dhe merem me politikë. Dhe këtë punë, di të bëj mirë, dhe të bëj akoma mirë në 30 vitet që vinë se kam zirë sa mësime në këto 30 vitet që shkuan. Sidomos, mas në gjithjes majstë, po. E para herë kjo nuk është drejtësi, kjo është degenerim. Është degenerim, nuk është drejtësi. E cila përpiqet të mbroj Edi Ramën nga aferat monstruoze, është degenerim se më pyet mua për Alberton ai, atje për palmat që i solli mori Alberto më në 24 orëve, po nuk ka pyetur akoma Edi Ramën për 17 vendimet. Nuk i nxjerr njëherë emrin Edi Ramës tek gjithë akuzat që ka për Sali Berishën, kur dihet që klubit Partizani ja ndryshoi Edi Rama, nuk ja ndryshoi Sali Berisha. Kur ai e di shumë mirë se e Zeza Mitbardhë dhe Eron Velia uzurpoi kompetencat e tjetër kujt të Këshillit Bashkiak dhe e zhyti Tiranën për 30 vjet mborxhe për një qytetar ekziston. Kështu që unë do të ballafaqohem kudo. Me gjithë fundrinat e Rama Formës. Me fundrinat e Rama Formës kudo, edhe me laraskat e tyre. Këtu, matan detit, matan oqeanit dhe ku të kënë dëshirë. Ilir Meta në gjithë aktivitetin e ti, nuk ka asnjë akt, asnjë vendim që të cënon interesin publik edhe ligjin, kaq. Dërsa ty është mali i skandaleve pa fund. Mali i skandaleve është pa fund. Në krye gjithë skandaleve është Edi Rama. Me firmë, me zë, me figurë, dhe me gjithçka. Por ata duan të marrin edhe një mandat tjetër, nëse ne nuk u mjaftojnë këtyre. Duan edhe nëntë tjera këta. Apo jo, që të bëjnë partia më e rëndësishme politike votuar këta. Se këta duan të bëjnë politikë, po të mos votohen. Të kërkojnë llogari, po të mos japin llogari këta. Që paguhet secili prej tyre 3 fishi, 4 fishi rrogës presidentit të Republikës.